Pasankesa ve nga banorët e lagjës 126 për problemin e mbeturinave të cilat i hudhin shitësit e tregu ditën e ejte dhe të njëtat nga punojësit e ndërmarjes publike në Tetov nuk mbliden, por pastrohet vetëm rruga kryesore. Televizioni Pologu pyeti përgjesin e sektorit të higjenës Samet Bislimi, i cili tha se, ne si ndërmarje dhe të marim masa që të premten që vjen të mosjet ajo pamje. Edhe pse kemi probleme me disa rrugica në lagjën 126, mirë po duhet edhe shumë angazhim në bashkëpunim me inspektoriatin ekologjik që të ndalohen personat të cilet na krijojnë mini deponit të mbeturinave, e veçanërisht të mbeturinave inerte. Me thonë, në lagjën 146, mbeturinat meren për çdo javë, regullisht, dhe gjësisht njerë në javët, çdo të mërkure. Në lagjën 146 kemi di rrugica ku nuk kemi kushte dhe për shkakun se rrugicat janë me shumë pjerësi dhe nuk mund të ngjitet kamion. Mirë po ne me këto di rrugica jemi dakorduar me ata banore edhe pse nuk janë shfrytëzues, nuk janë të regjistruar si shfrytëzues të shërbimeve tona, ne shërbimi një okrem sepse jemi dakorduar që ata banor të atyre di pjesve, ku nuk kemi kushte për të shkuar të marim mbeturinat, të nxjerrin mbeturinat në një vend të caktuar ku ngjitet kamioni dhe ku i merr për çdo të mërkurë. Kështu që banorët i nxjerrin aty, punëtorët e ndërmarrjes i marrin ato mbeturina. Ka qenë edhe më keq, mirë po me apelin ton që bërëm në TV Alsat, edhe me angazhimin e inspektoratit komunal, më thonë, nuk është gjendja si ka qenë, është pak më mirë, mirë po unë e kuptoj edhe e di se duhet edhe shumë punë, edhe më shumë punë që të pastrohet edhe më mirë. Pjesa e të tregu, deri të përmendorja e UÇK-s që i themi ne, që gjendet aty, merren për çdo të enjte, pasi mbaron, dhe më thonë, pazaru ose tregu, si që quajmë, dalin punëtorët dhe merren 3-4 orë me pjesën ku mbahet pazari. Unë do të mundohem që sa më pasën dhe sa më mirë të jetë ajo pjesë. Në me thonë, une do të akordohem edhe me përgjegjësin i cili është përgjegjës për pastërtim publike, do të dalë vetë në teren edhe dhe shofë se si është. Besoj se këtë të premte nuk do jenë ato pamjet që kanë qenë të premte në kaluar.